Kapet Mati Lirmeta i përplasën në fytyrë skandalet e rënda. Vion lufta institucionale mes presidentës dhe qeverisë. Pa ushuar jehona e deklaratave të djeshme, presidenti Lirmeta e ka nisur sërish ditën e sotme me sulm kundër kryeministrit Edi Rama për reformën në drejtësi. Kur na ndajnë pak ditë nga 3 vjetori miratimi të reformës në drejtësi në kuvendin e Shqipërisë me 140 vota, Meta akuzon dhe ironizon duke ngritur pyetjen se çështja është nëse është reforma apo Rama forma. Më pas Meta shpjegon se çfarë është sipas tij Rama forma. Por kjo deklaratë është pasuar nga reagimet e ashpra të qytetarëve të cilët nuk e kanë kursyer Ilir Metën edhe pse në faqen e tij të rrjetit social. Ata i kujtojnë Ilir Metës videon e Dritan Priftit.